Do të të pyes si e projektoni të ardhmen e muzeut. Fjala vjen 100 vjet më vonë, kur asnjëri prej nesh mos jetë më. Çfarë do të paraqesim Marubi për ata që do të vinë 100 vjet pas nesh? Po, të mendosh që vetëm 1/5 është digitalizuar, para mendoni ju se ku do të jetë muzeu mas disa kohësh. E para mendoj që në 2018-ën, 2016-ën, 2018-ën, 2016-ën Muzeu Marubi kishte një ekspozit në një prej muzeve më dinjitos, më prestigjioz të Evropës në Fam të Amsterdamit. E impresionuese për atë publik, rreth 60,000 vizitor. Imagjinoje. Në vetëm 2 muaj. Gjithashtu kishte një tjetër ekspozit në Triennale në Milanos, mm-hmm. një tjetër institucion prestigjioz. Dhe ne po përgatitemi në vitin e ardhshëm, në fillimin e vitit të ardhshëm, të kemi një ekspozitë në një muze shumë të rëndësishëm të Stambollit. Për mos më thanë në muzeun më të rëndësishëm atje, dhe po punojmë për një koleksion i cili do jetë në bashkëpunim, me qenë se po përfitoj për i rastit ju them se për koincidencë gjatë hulumtimit të studimit të doktoraturës time, kam zbuluar në arkivën e Sultan Abdulhamitit një koleksion të magjishëm të Pietro Marubit. Ishin disa albume fotografike që ai ja kishte bën dhurat sultanit. Po flasim për një sultan i cili ishte shumë i pasionuar mas fotografisë, personi që praktikisht edhe legjitimoi fotografinë pranërinë osmane, komisionoi pafund fotograf edhe për të dokumentuar çdo investim, çdo ritual e etnografisë në vendeve të ndryshme, dhe aty un kam gjetë albume të jashtëzakonshme dhe fotografi të Marubit të pikturuar me nga ai vet përsipër me ngjyra, të cilat më vërtet më kanë lënë pa. Dhe që dëshmojnë historinë më së miri, duhet